Institucioni Avokati të Popullit bëri një deklarat sot për mes të cilës i dha të drejtë kërkesave të studentëve protestues. Në deklarat thuhet se Avokati Popullit prej 2 vjetësh kërkon që të përgjysmohen ose të hiqen tarifat e studimit për kategoritë e studentëve që vijnë nga shtresa sociale në nevojë, ata me aftësi të kufizuar dhe invalidët. Qysh prej nisjes së zbatimit të ligjit të ri të arsimit, institucioni Avokati të Popullit ka marrë ankesa të shumta nga studentë familjar, të cilët kërkojnë lehtësimin e barrës së pagesave. Vlen të theksohet se ligjiri nuk ka marrë në konsiderat zbatimin e atyre politikave në fuqi, të cilat shërbejnë për lehtësimin e këtyre kategorive nga pagesat e tarifave. Avokati i popullit apelon që të marrë fund praktika e neglizhimit të rekomandimeve që ky institucion bën, pasi përvoja e viteve të fundit dëshmon se në çdo rast që ka pasur neglizhime të tilla nga ana e autoriteteve tona përgjegjëse, pa kënaqësi e qytetarëve në një kohë të dytë u ka dhënë të drejtë pretendimeve tona. Gjithashtu, institucioni Avokati të Popullit u kërkon autoriteteve arsimore që sa më parë të dëshmojnë me veprime konkrete vullnet për plotësimin e atyre rekomandimeve të dërguara nga Avokati i Popullit në lidhje me kategorinë e studentëve që vijnë nga shtresat sociale në nevojë. Institucioni Avokati të Popullit i përkra kërkesat e studentëve që kërkojnë akses dhe kushtet më të mira për arsim, duke bërë thirrje që të rishikohet me përgjegjësi sociale i gjithë kuadri ligjor i sistemit tonë të edukimit, për të garantuar që e drejta për arsim cilësor për të gjithë qytetarët tanë pasi dallim të jetë gjithmonë e garantuar.